Jo, përshëndetje Shqipëria, mirë se erdhët te kjo video e re. Ja nisi shimer omrena. Mirë se erdhët Shqipët te një lojë e re që quhet Cabin Crew. Do më dhënë Shqipë është një luj, po më do këtë se nuk e kum lujt, po është një luj Shqipë që kena me lujt dhe më thonë, është një luj Shqipë dhe më thonë që kena me lujt në aeroplan, edhe nuk e di vetëm pak tja u bëj gjuhën anglisht Shqipë, se është gjermanisht. Click a flick tablet to begin your journey, okej. Do më dhënë Shqipë kena me ponu, po më do këtë në aeroplan, nuk e di për femna suadeska a për burra, nuk e di që që i dhejnë Shqipe ku të punon në aeroplan. Okej, dhe më thonë këtu Shqipe është këta që hinë mrena për me shku në aeroplan, dhe më thonë edhe këta që dolin jashtë. Hello Andis, I lost my suitcase somewhere in New York City, can you help me? Apply display, create. Okej, select Andis 700 Airline. Të me thonë Shqipe, o ky është aeroploni i jem, që mujna na me hop, do me thonë me chill. Andis 700 Airline, kualiteti ka ka një vi, dy vi agoti. Servi, okej. Looking for more cash, the bigger plan, the more il... Okej, do me thonë Shqipe, po thot këtu me zgjidhë. Spas na pore, Skybox. Okej, spas na pore, Shqipe. Amo, këshirë fara aeroploni madhë këka, bro. Për shë një, Skybox 500. New York City. Okej, Shqipe. Dhe me thonë, te New York City. Boost. E, done. Okej, gate 9. Do të thonë Shqipe gate-i kjo numri 9, që kena me shku në atje. 1-5, 6-10, kë ka qek nej. Okej, po mdo këtë Shqipe nuk kë ka që une me punu këtu, a më kë ka me otu une për dikun, edhe ta një shujmë kë ka ku aki që nuk e di, a mu në aeroploni mu ngrindë. Amo, si do qoftë që ku ka ka, do me thonë numri 9. Do të me prerit. Hello. And this airline star boarding. Okej, do me thonë Shqipe, une ka këm shefi i që ti aeroplonit. Do me thonë and this 700 airline. Ky është aeroploni jam Shqipe, edhe unë e punoj, do me thonë mrena. Okej, ajde mishteri i një mrena. Okej, ullu që aty, edhe ti ullu. Ajde Shqipe, vesh pak ti thonë këtu. Pick up, open door. Më së më thuj që unë du të migro aeroplon. Jo. Hello, ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard. Bravo. Shqipe, kë kanë pilotat e mirë, vesh pak, njerës të mi. Unë jam Andis Badoll, e kjo është aeroplon jem gigant. Po, po, me dhe të vejta gigant, që shio, si do qoftë. A i kini marrë parashute? Ja, Shqipe. Do me thonë edhe një person po mungon. Close. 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 Okej. Venë rrypin se pata. Venë rrypin. Can you... Can you bring your seat upright? Can you buckle your seat belt? Okej. Rrypin Shqipe pitha me qitë edhe këti. I've done that. Ah, pa tha tune e këmbon. Ti ja e ke vun rrypin. Aja be, okej. Edhe unë pa tha te këmbun Shqipe rrypin. Ti?
Edhe ti, edhe kjo e ka vun, edhe kjo e pas ka vun. Që kjo se pas ka vun. Vesh pak qa pi qet, kësoj. Okej. Da me dhënë shqipe ta është në regull. Këtu është ndima e parë. You're holding an item that needs to be placed in green cabinet. Okej, okay, këtë derën dhëtë me mshel. Që tu shqipe po thot. Okej, okay. Take tolls. Mirë është. Mshelit derën. Okej, okay, që shtu. Close the boarding door. Që dirën. Që ta shqipe bese se komunisë aeroplani. Taxi runaway, skip taxi, okej. Okay. The plane is clearant for takeoff. Please be seated for takeoff. Takeoff. Oh, edhe unë po duka më ullë. Okej, shqipe unë nisë aeroplani, falloj bro, what? Falloj shqipe pasha zotin. Oh, inshallah mundet mund ngrinit. Se ato ro shio shqipe. A dhe ka mundësi nuk ngrintet në jarë. Okej, okay. Oh, sa lezet që, a janë të flenjt këta ju. Vesh pak, lighting, costume, boarding, music. Ska. Okej, okay. Ta me thonë shqipe besaj. Ho, sa lezet, bro. Këshir shqipe sa lezet aeroplonit të fluturu. This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight. Okej, okay. Vedem pa. A, kja ka për me ongër. Në që fse dëmë për dhe qibe me ongër. U, për du kam i shërby. Would you like to eat anything? Ama, që tash mira. Okej, okay, dhe me thonë. Can I get a coffee? Okej, okay, dhe me thonë qibe kja qika për dënë kafe. Vetëm pa, kafe, cila në kafe, chips. Kafe s'ka luqk. Ky për dënë një chips. Okej, okay. Qa për dënë ti? Would you like, I'll take coffee. Okej, okay. Që, kafe. Mere edhe një chips. Okej, okay, edhe një kafe. Okej, okay. Kjo luqka shqipe për dhe kafe. Do me thonë kafe unë ja qesëm gjështu. Give kafe, okej, okay. Tjetëri. Kjo një qips për dhe. Edhe një besaj. Thanks, okej, okay. Qa për dhe me pive të mpak uj. Kafe. Here is your kafe, okej, okay. Edhe kja për dhe chips. Mere chipsin. Edhe uj. Mere edhe ujn. Okej, okay. Ti qa për dhe me të kaltër. Dhe më thonë shqipe me të kaltër të ndokët. I want Coca-Cola. Mere Coca-Cola-n. Ti qa për dhe uj. Mere ujn. Ti qa për dhe kjo për dhe shqipe qiksi kikirika. Edhe më do këtë uj. Okej, okay. Edhe kjo për do qipsi. Edhe uj. Falemin derit. Okej, okay. Do më thonë shqipe i ku. Uj, ah. Vesh pak, a jenë të i pagu këta? Apo si jenë të i pagu? Apo dëni këta, apo dëni me pi unaj sen. Ka këti gra aeroplonin.
Sorry bro, na fal për pengesën. Se këtë jeta jun është ndorë t'juj. I'm fine, okay. Ma, bëto na i kusht... A, besa ujim pepin. Ma, bëto na i kusht na i sen. Jo, do me thonë muj më ullu në këtu. Adhe shqipe muj më ullu tu. Adhe me prit diri sa të më rrinë në New York. Që me pasha zotin. Si për një... A, ala... Besh pak. Ala, pa da uj që kjo, ha? Bro, sarën dit pish uj ti, o. Qka pëtan me pi? Coca-Cola. Jeta, mera Coca-Cola-n, porot. Okej, okay, open tablet. And starting, okay. Do më thonë shqipe nuk e di kur më rrim. Okay, nuk e di kur më rrim, ama besoj edhe pak. Çka po don, edhe ti uja. I am all right. Ju më pat po do uj. No, thank you. Pa shka e të tosh me pise pa ta... Kofe... Na fal, bro. Opa! This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Ah, thanks for okay. Flying with us and we hope to see you again soon. Oh, okay. Do ma thon shipe po thot jena tu zbrit. Thanks. Okej. Okay. Mon, kush ka bo bërla? Dhe ti ke bo bërla këta pëshur, shë. Qa një keq. Dhe ti. U bo nga biznesmen, shqipe mera plan privat. Para më nëni, mera plan privat u bo nga... Flight attendants, please prepare the cabin for arrival. Okej. Okay. Po thot, shqipe... Shka pyt... Shka sigura ju... Okej. Okay. Kjo mirë, mirë që këta të flajnë. Mli dhe karikën se po ta. Mli dhe ti karikën. Ti, ma më sfaton me shku pa i në krevet. Mli dhe mërë karikën se po ta. Dhe shpak, shka pi thot, shka po thot këti. Okej, okay. E ko po thot të rrëpin. A, që që shtu. Okej. Mirë, shqipe, tash të me thonë për ullët aeroplane, për në New York City. Ajde, kada ka dal. Për mënoj, shqipe, se jam një men aeroplane turbulence apo ko. Pa mdo këtë, muj me bo upgrade, shqipe, këtë aeroplanin. Mas dikuri, muj dhe me thonë me rrit ala shqipa, din me bo me ble njerë e plan tjetër. A më dhej sa të marë pare njerë, se s'kom. Please waiting for landing. Po thot prit për zbritjen. O është tu zbrit. Ty shpo drillet prej shvetsis aeroplane. A, s'po më bon më qu shqipe, po thot prit se... Okej, okay, trash collected, passengers check. A, këta ka kanë detyrat qka unë e muj mi bon, shqipe në aeroplan. Click continue or wait out this message to continue taxi. Or the click up the... Okej. Okay. A, shqipe në kështa ka jo ke për këta pasajer të mi. Për shambull në qëfë se shtypi continues taxin. I pret diri sa t'vin këta pasajer të mi. Nashta, për me ndajon qështu se nuk e di. Më rrinjëm New York.
Më rrinë jam New York. Ha, u bon në me aeroplan privat qime. Pare me no, një të rale me pos aeroplan privat. Jo që kisha bon shumë pare shqipe, po kisha bon pare me kila, do me thonë kështu si kur banunut kur ti mati, që ashtu edhe paret. Po, qa me po, po e ndis, po, andra, andra e ndis, aaa, qeli sënët, qupi gjumë. Ajt, mërmo. Alo. Alo, s'kem rrinja. Vesh pak. Vesh pak. A mu ju ne me andru emrin shqipja aeroplani. Po me ne me shkryt emrin tem këtu. Një burra një grue. A, sa mirë shqipja Milan Kur. Pilotat një burra një grues. A i nashta këta si janë. Po ka mundësi janë të doshër. E, jo një puthje, jo një përqafim, jo kërk. Bjerë puthi aktive na ngullna na ikun lisa, o në lis mirë, ngullna nuj mirë, vaj muj mi na ikun në shpi, apet mirë, muj me ra dikun ngullë, ose në dikun nishull. Pa me në shqipe sa quna, a, pështu o ma cikësi, a din vesh kur deloni. Hello sir, can I eat you? No, bënu gotis e ta kojta, no, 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 let's fshin. Okej, okay, aeroploni mrini. As pa mbon me qil diren e burdit. Is it taking? Want? Is it full? You can open the boarding door and the passenger will debur. Po tha qipe mund është me op dir. Po s'pa mbon në bur. Vesh pak. A, që tash. Hajde qyra, se kena mrin. Dini piktuit. Faleminderit që keni jetu me ne. Faleminderit. E dhëm që e dhëm që. Faleminderit. A ka më? Jo. Before leaving the aircraft, make sure all overnet has been opened. Okay. Këtu. Këtu, a ka në sen? Ka më si shipe e arren për shambull. Okej, okay. Porët, i mora porët, që marrë dhe pilota që dripën, congratulations, on your first flight, have a stay at the hotel of this dynasty, and have safe future travels. Okej, okay. Pa thot qipe tash mund është me shku në hotel me flight, edhe mu zë qurë nesër për, hope I'll be a smooth. A t'ka pëlqy fluturimi lojë, e po, që se sëmët me zemra, pëshini. Në vesh një dhëmë pas ka mitë. Kushta ka, e. Ty a t'ka pëlqy, ala në gjumë kënke. Put! Djoli ri me flenjë në të në aeroplan, se thash në. Kësoj e pos ka mitë guja qilë qipe, dhe më thonë i ka mitë guja qilë prej tutës. Qka tha që kështë se posh? Ty a t'ka pëlqy, a t'i dhëmët me tila i paske. A t'ka pëlqy aeroplani, fluturimi, a o koni mirë. Ti pëshur shatel. Ty? Edhe ty një dhëmë pas ka metë. Në vjen shumë keqë. Okej. Okay. A du t'mi thonë në esenë kësë gru. Kallëm kompjuterin se nalë të ki. Uaj. Okej. Okay. Ku është dolja mërë? Fesh pak. A, qanej këka dolja. Qanej këka dolja. Arrivals, okej. Okay. Arritja dhe më thonë shqipe. Arritja. Këtu një denjë qëtot. E, smërë. O pëllic. A bon me një be. Okej. Okay. Qërë abel. Please walk through one of the scanner. Po tha qipe as një një ka një këtu në skaner. Qërë abel dhe këtu si ku një tre ole.
që kjo është arsyja pse pritej me shku në aeroport. Pa shka se kini bo me njerë, po... E, me moj të rendin dhe qetsin. Puba, kuku, be. Nënd, kësi, po du të mi kalu për me mërinja tje. Aj, i kësir. Pa, une... Unë dalë ma i menë qënë se ju. Unë dalë ma i menë qënë se ju. Okej, okay, një ullë shqipe dhe më thonë e këmë bon. Okej. Okay. Pa e, shka s'po e, ka se po ta qeshtu. Mira. Mira. Take the lead. Ok. Qa më shkja? Oh, $6,000, bro, what? New Yorker për Skybox. Aha, me pas pare. Oj, lësh ka keshën beta. Aha, me pas pare, po. Kisha shku në krevet. Follower 2 and enter an activate code. Eeeh, pas ka le kod qibe këtu. Kush di naj kod, di një këshyrni. Naj se një le vet këshyri. Amo i një këshyrni naj kod qibe. Ku she ka naj kët? Muni me madhan mu, se t'ko... AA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 
Vesh pak mërë borë, a? A, është Abu Dhabi, a, është New York, mërë. A, Gjallëten 69. Gjallëten non grot. Bro. Më sonë që kjo shqipe 20 grot. Se s'ka shansë Gjallëten non grot. A ti son Gjallëten non grot, dhe shqipe, a. Nishi dejtë e 7 që i ka këtu. Gjallët e nëndë grot. Po. Zbesaj shive. Rui lojsh vesh pak tin që aty mra në unë. Qështu. 342. Ta qeli shive fluturimin tjetër. Select. Ta ma që ta. A, që ku ka ka në Shqipe, a i një të e po. Dhe më thonë me që to, më ishë mi fitu 400 kësi, 11 pasager. Kja 6 met, ka ka. Okej, okay. New York City. Select dinastia, destinacion, prl, destinacion, qërë. Robloxia. A, o, shfarë e mëri. Vesh pak, vesh pak. Tokyo Poska Honolulu Los Angeles Sitle dhe Robloxia. Do më dhënë shipe këtu Poska vendet ndryshme me fluturu. Kështu që shipe që kjo ke luja e Robloxit për sot. Faleminderit shumë nëse e kini këshyrë deri në fund. Besoj se e kini këshyrë, shipe, mos e këshyrni deri në gjys. Se ju vëj nëndër aty ju shashtrisi. Ajgore, shipe. Mos harroni like, subscribe, kall në zilën. Zot i rujt kerve, shipe. Respekt edhe dashni. Kall në zilën, edhe një apë ju thom që mos t'ju ik as një video e kingi, pa me nëje jemja. Edhe shipe, shijem videot tjera.